kongreseve në Tiranë, nga data 15 deri në 19 nëntor, do të mbahet panairi 26 i librit, ku marrin pjesë 95 shtëpi botuese. Ne do të pyesim qytetarët se cilat libra ata do zien ditën e sotme dhe kush janë autorët e tyre të preferuar. Shqiptar kam seri sfase. Të huaj Paula Simpson më shumë. Për libra është lexon kryesisht. Roman, fantazi, cilët më tërheqin? Interesohem për librat e Anisa Markajan. Ato dua të marrë botimet e saja, më pëlqen. Unë sa po mora librin Dragoj Fildisht nga Fatos Kongoli, madje mora edhe me dedikim. Kështu që jam shumë i kënaqur. Preferon më shumë autor shqiptar apo të huaj? Autor shqiptar, një nga Kongoli është një nga të preferuarit e mi. Unë kam marrë librin Komploti Ben Blushit, sepse kam lexuar të tërë kolanën e atij. Edhe më pëlqen shumë si shkrimtar. Romane, por edhe ato që më ndihmojnë të përmirësojmë për shumë. Ne vim për vitisht, tu në panair. Inshallah, shikojmë në një libër të ri që mund të na pëlqej. Cilët janë autorët që, ose risit që keni sjell këtë vit? Unë do të veçoja disa prej tyre. Nga letërsia për të rritur kemi një autore e cila tashmë shumë aktuale, Julia Navarro. Libër tjetër të ri, për të përmendur si thash vetëm disa prej tyre, kemi Simon de Beauvoirin me titullin Të pandarat, përkthyer nga Diana Çuli, një nga librat e saj të fundit, një zbulim po themi. Një autore tjetër që lexuesit e presin dhe që shkruajnë vazhdimisht kur do dalë është Anne Jacobs. Për të kaluar dhe ke libri për të vegjël, por edhe për të rritur, kemi një libër të veçantë që quhet City Spice. Është një libër për fëmijë mbi 10 vjeç, është një libër për 5 fëmijë shumë të talentuar, të cilët vinë nga shtresa, le të themi, të marginalizuara, por që kanë dhunti të veçanta. Kemi disa libra të rinj shumë të rëndësishëm për të panair, me siguri më e rëndësishmi është Ben Blushi me Komplotin. Shpresoj që të gjithë shqiptarët jenë të intriguar të paktën nga titulli, po mund t'i garantoj ata si lexuese e tij, si lexuesja e tij e parë, që është vërtet një libër që ka shumë intrigë brenda, shumë analizë të hollë dhe është i shkruar mirë. Pikat më të forta përveç këtyre titujve të rinj që sa po përmënda, mendoj me siguri prania e Blushit si autor në stendën ton, dhe gjithë titujt që kemi pasur dhe në vitet e kaluar që janë titujt dinjitoz që e kanë bërë votimet të preferohen nga shumë nga lexuesit.